Miq të Publialp, përshëndetje, jemi këtu së bashku për të njohur me horoskopin ditor të datës 19 dhjetor 2022. Qëndroni me ne në Publialp. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, është nga ato ditët e bukura ku do doni të ishit vetëm në nuhatje dhe të rëndafilat. Përjetoni sa më shumë kënaqësi, dhe ato janë për ju me ushimin më të shijshëm me dashurinë. Jepini pak vetes liri dhe shpenzoni para dhe shumë, zakonisht do t'jeni në një botë tepër të qetë dhe aftësit tuaja udhëheqëse kanë për t'u admiruar akoma dhe më shumë, sidomos ditën e sotme. Demi, ju jeni tepër tërheqës se zakonisht. Njerëzit nuk mund të rezistojnë zërit tuaj sensual dhe përdorin e fuqit tuaj abince për të fituar favore me miqt. Kjo do t'jetë një kohë e mrekullueshme për intervistat e punës, audicionet dhe takimet romantike. Do të hasni drita jeshile dhe do të hapni dyer në çdo hap. Puna me një ekspert do t'jap rezultate tepër të rëndësishme të dashur dem për ju. Binjakët, do të kaloni pak kohë të distancuar nga një zhgënjimi të tjerëve dhe kjo do të jetë ndoshta dhe jo altruizëm ashtu sikur se ju jeni mësuar në lidhje me të tjerët, por do të jetë vërtet terapeutike. Është një person i cili do të fluturojë tek ju dhe do të ketë një nevojë për të pushuar, relaksuar dhe për të mbushur bateritë. Ju jeni personi i duhur në fakt. Gaforia. Duke punuar me njerëz të realizuar me praktik do t'jetë tepër produktive, në vend që të shpalosni dhe plakosni idetë të tjerëve në botën që ju keni menduar, lejoni dikujt që mund të mësoj se si të punoni në art. Jeni shumë të bindur se doni të prodhoni diçka të jashtëzakonshme. Ju do ta bëni. Luani, për ju të dashur Luan, përparimi do të jetë në karrierë dhe do të kthej buzëqeshjen tuaj. Është kënaqësi të mësoni se kontributet tuaja janë vlerësuar. Fitimi një roli të mirë ka për të dhënë dhe mundësinë për të shmangur alkoolin, sheqerin dhe yndyrën. Virgjëresha. Për ju të dashur Virgjëresh, në fakt vjen informacioni se do t'i luani letrat mirë dhe do të jeni në gjendje që të prezantoni punën tuaj në një kompani që di të promovojë atë më së miri. Nëse jeni vetëm, do të keni një shans të mrekullueshëm për të ndërtuar një jetë të lumtur. Peshorja. Para të ardhura në një rrugë ligjore do t'jenë drejt jush. Përdorni ato për të blerë disa rroba, stoli apo dhe aksesor. Kjo ka për t'u bërë që të ndiheni mirë dhe do të keni një botë akoma më të thjeshtë, krijimi një ambienti të qëndrueshëm familjar dhe një jetë kuptim për një qëllim jetësor. Në fakt, vëmendja duhet të jetë tek ju. Akrepi. Për ju të dashur Akrep, duhet të mësoni se si të jetoni dhe do t'jeni me një botë akoma dhe më të qëndrueshme. Ju duhet të vini për të mbështetur nëse jeni pa përkraje. Duhet të jepni vetes tuaj dhe gjysmës tuaj më të mirë për të lëvizur kurët shumë support. Ndërkohë që për ata që punojnë në një kohë akoma dhe më shumë të gjatë, duhet të punojnë sepse kanë vërtet nevojë. Shigjetari. Puna e zellshme paguhet mirë, punëdhënësi vlerësohet për gatishmërinë tuaj dhe për bërë gjithçka që është e nevojshme. Mos u habisni sipas dëshirës tuaj për shpenzuar akoma dhe më shumë për të ardhurat tuaja. Vënja e parave shtesë në një llogari kursimi ka për të lehtësuar disa situata. Britsjapi. Një lidhje romantike ju bën që të jeni shumë me shkëlqim në lumturi. Është tepër e mrekullueshme të kesh një partner që e kupton natyrën tënde sensuale. Kur je me dashurinë tënde është e lehtë që të heqësh ndrojtjen dhe të hapësh zemrën. Nëse jeni vetëm do të takoni diku të veçantë në një mjedis luksos. Ujori. Kuaj e shpenzimeve në shtëpi mund të qetësojë nervat tuaja. Ju jeni aq i pavarur sa shpesh refuzoni ofertat e ndihmës. Mos e bëni këtë gabim kur dikush ofrohet për të gatuar një vakt apo dhe për të qenë një masazh. Përfitoni nga një program i projektuar për të ndihmuar njerëzit e tjerë. Peshqit. Ju do të merrni reagime pozitive për një punë kreative dhe krijuese. Njerëzit e vlerësojnë punën tuaj të shkëlqyer dhe kjo është një kohë e mrekullueshme për të ndërtuar në një faqe interneti apo dhe për të zhvilluar dizajne. Lini instinktin e një jetë urdhërfryesi kur ai kurrë nuk ka dështuar.